Përmirësimi cilësisë së ajrit urban dhe mjedisit në Tërësi, përmes zbatimit dhe detyrimit të legjislacionit të ri të përafruar me direktivat europiane, është një ndër objektivat e Ministrisë së Mjedisit, pyjeve dhe administrimit të urave për vitin 2013. Po kështu, ndër objektivat e këtij dikasteri janë dhe peshkimi për mirësimi parametrave mjedisor, ndërsa një nga objektivat kryesor është asgjësimi në mënyrë të kontrolluar në landfill në masën 35%, por edhe riciklimi mbetjeve urbane në masën 10%. Menaxhimi i mbetjeve urbane është një ndër problemet e mpreta në vend, fushë në të cilën janë bërë një sër përmirësimesh në legjislacion. Sa i takon përmirësimit të cilësisë së ajrit urban dhe mjedisit në tërësi, ky objektiv synohet të realizohet përmes zbatimit të detyrimit të legjislacionit të ri të përafruar me 6 direktivat e Bashkimit Evropian për ajrin. Objektivat të tjerë për mjedisin në vitin 2013 është dhe ngritja kapaciteteve për administratat e zonave të mbrojtura dhe policisë pyjore, për zbatimin e kuadrit ligjor për zonat e mbrojtura dhe faunës e egër dhe gjuetin, bëjnë me dije burime pranë Ministrisë së Mjedisit.